Drejtuesit e Eulexit në Kosovë kanë kërkuar nga kryetari i parlamentit Jakub Krasniqi që institucionit të cilin ai drejton, pra Kuvendi, të miratojë një rezolutë me anë të së cilës do të hiqej imuniteti deputetëve që janë në hetime dhe kështu do t'i hapë rrugë arrestimit të mundshëm të tyre. Sipas të përditshmes zëri, drejtuesit e misionit të Bashkimit Evropian për forcimin e sundimit të ligjit kanë kërkuar që legjislativi i vendit përmes asaj rezolute ta autorizojë qeverinë e Kosovës në mënyrë që kjo e fundit të kërkojë mendim nga gjykata kushtetuese nëse deputetët të cilët janë në hetime mund të arrestohen apo jo. Me këtë veprime Eulexi pretendon që t'i lehtësojë punën prokurorisë speciale për të hetuar deputetët ose edhe për t'i arrestuar në rast se ata janë të përfshirë në vepra të kundëraligjshme. Kërkesën për fillimin e procedurave për heqjen e imunitetit të deputetëve e kanë konfirmuar zyrtarët e Eulexit, të cilët pohojnë se Kuvendi i Kosovës është institucioni i duhur i cili duhet të merret me këtë çështje, meqense bëhet fjalë për imunitetin e ligjvendësve. Letra kërkon nga kryetari të ftojë Kuvendin që të nxjerrë një rezolutë në cilën do t'i kërkohet qeverisë që të referojë çështjen e imunitetit në gjykatën kushtetuese për një vendim përfundimtar, thotë zëdhënësi i Eulexit Blerim Krasniqi. Këtë kërkesë të premten e ka konfirmuar edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Jakub Krasniqi, i cili thotë se është duke analizuar dokumentin në fjalë dhe se deri në mes të javës së ardhshme do ta njoftojë Eulexin për qëndrimin e tij. Është një letër e cila kërkon që Kuvendi të nxjerrë një rezolutë dhe pastaj rezoluta ta autorizojë qeverinë apo presidencën që t'i referohet gjykatës kushtetuese se cili është imuniteti i deputetëve të Kuvendit, pra gjykata ta jap mendimin e saj, shprehet kryetari i Kuvendit Jakub Krasniqi.